unë besoj që jo besoj, jam i bindur që Zoti Gjikuria është një përfaqësues i denjë i Mariotëve, është një banues i lindur dhe banues i Dërmiut, një emigrant si pjesa më e madhe i Mariotëve dhe i gjithë shqiptarëve, ka bërë sukses në bizneset e veta në Amerikë, kthehet të kontribuojë pavarësisht se ai e ka kontributin të pandërprerë në gjithë këto vite për jetën civile dhe politike të Imarës dhe të Mariotëve. Kështu që besoj që do të jetë një çështje rikonfirmimi, shumica që i besoj Zotit Beleri për arsyet që kemi thënë të mos vjedhjes së pronës, të mos abuzimit me legëve dhe të ndershmërisë në administrimin e Imarës dhe të projektit të Imarës Europiane, do t'i besoj dhe Zotit Gjikuria si një vazhdimësi dhe jo vetëm, por dhe si një çuarje të një padrejtësie të madhe që u bë nga qeveria e Zotit Rama kundrejt sovranitetit të popullit të Imarës. Zoti Logu, kështu që përpasoj, besoj që në 5 gusht do të kemi një kryetar të ri bashkie që do të ketë emrin Petro Gjikuria. Petro Gjikuria, një emër surpriz, ndërkohë që ishte diskutuar një tjetër Petro për ditë me radhë. Djali i Zotit Fredi Beleri, kështu që jo, me 50% gabuam. Unë në parim nuk është se kam gjë me familjen Beleri, po të më dukej pak absurde që të kandidon dhe i biri i Zotit Beleri, sepse dhe ishte një ofendim dhe për zonën që nuk ka më djemë, apo vajza e zonë që kandidatuar të dalin vëllëm nga një familje. Dhe përveç saj, saj përket Zotit Gjikuria, kam përshtypjen që do ketë qenë vullnet i vetë partijës Omonia, sepse ne dje patëm një reagim nga kryetarja demokratike. Prandaj tash përfaqësues i PPDN-s. Me sa duket ja kanë lënë në dorë PPDN-s kandidatin e ardhshëm. Reagimi i zonjës nuk më duk shumë politik, me thënë drejtën, sepse kryetari Degës në vetvete është një politikan, masë lokal, jo në përmasat e deputetit, apo të antarëve të kryesisë në qëndër, por gjithsi ka formatin e një politikani dhe të bësh një deklarat tjilë që e mësova emrin nga mediat, përveç se të rëgoj farë papjekurie, shpresoj mos të reflektoj dhe në fushatën zgjedhore. Mund të jetë kjo një mënyrë për të distancuar edhe nga fushata, duke qënë se ka një mos dakordësi për emrin e kandidatit? Fjori, ka diqka. Në 14 maj u zhvilluan zgjedhjet lokale. Nga këto, nga 61 bashkinë në total, opozita, koalicionin bashkë fitojnë, fitoj vetëm 6 në total. I që i marën, sepse ka atë kontekstin zonal lidhe me etnin e tjerë me radhë. Pra, nuk është se mundja faturojmë si fitore Zotit Berisha, apo Zotit Meta, apo koalicionin, sepse ka atë kontekstin mi cilin organizohet fushata, e më pas si u shtjellua më pas marrja mandatit nga Zoti Beleri. Kështu që në këtë kontekst dhe sot kam përshtypjen që partia demokratike, tashmë kjo zyrtare, nuk është se do ndikoj direkt. Mund më kundërshtoj Zoti Suli. Çfarë ka ndodhur? Se ne po e diskutojmë me Zotin Logu, po Zoti Suli e di se çfarë ka ndodhur realisht. Çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike të Imarës? Nuk ka ndodhur, absolutisht që nuk ka ndodhur asnjë gjë me fushatën, me Partinë Demokratike të Imarës, po para se të them opinionin tim, më lejoni që të them që Zoti Gjikuria është zgjedhur si rezultati i bisedimeve dhe i marjes së vendimit midis Zotit Berisha, Zotit Meta dhe Zotit Dule. Në tavolin ka qenë më tepër se sa një emër dhe ka arritur në emrin e Zotit Gjikuria pas sondazheve shumë serioze të brendshme të partisë, mbi kriteret mbi të cilat ne kemi folur që të mos jetë abuzues me pronat, mos ketë vjedhur asnjë lekë të shqiptarëve dhe të Imariotëve dhe sigurisht të jetë përfaqësues i denjë i zonës. Çka do të thotë që unë realisht nuk e di çka ka ndodhur me opinionin e zonjës Dhimojani. Ata janë parti tjetër, kanë diskutimet e tyre, kanë institucionet e tyre të brëndshme, po mua më intereson që edhe zonja Dhimojani në statusin e vetë, tha që sigurisht ato mbështesim kandidatin, jemi në fushat,
dhe unë e konfirmoj vullnetin e zonjës Dimojani dhe të Partisë Lirisë, sepse shikoj njerëzit e strukturave që janë në fushat, që janë të përfshirë, sepse janë të bindur që në datën 5 gusht ne do të kemi një kryetar bashkie që do të quhet Petro Gjikuria. Kështu thonë edhe... Nuk ka asnjë përçarje... Edhe në mbështetësit e Partisë Socialiste do të kemi një kryetar bashkie që quhet Vangjel Tavo. Kështu që... Po, në dalim nga ata, neve e kishim një kryetar bashkie që na e rëmbyen, shpresoj mos të ndodhi në gjithë në rëmbyen dhe Zoti Gjikuria, të përsërit e cikli, Zoti Gjikuria, Omonia, PPD-Njëshi, Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë janë fituese, janë një makineri që dërmon gurë në Imar, kështu që janë aleancë me Imariotët e ndershëm, me Imariotët e djersës dhe të punës, dhe do vazhdojnë gjatë ta qeverisin dhe ta mirë administrojnë qytetin e Imarës. Pesart. Unë doja të shtoja dhe diçka, Fiori, duke parë nxitimin e institucioneve që merren me organizimin, fillimisht me caktimin e datës së zgjedhjeve dhe me organizimin e zgjedhjeve, atë xhirën e famshme të shkresave për 2 orë mes 3 institucioneve dhe mos vënjes hapësirës për mundësisë për të bërë, për të ushtruar ankim ndaj vendimit të komisionerit, kam përshtypjen që këtë zgjedhje mundet dhe të shpallen të pavlefshme. Nuk e di nxitimin e kësaj majorance, sepse ne kemi praktika, ne kemi bashkinë Shkodër, që ne jemi pothuajse 4 vite, pothuajse 1 mandat pa kryetar bashkie, kemi 6 bashkitë, kujtoj këtu zgjedhjet e pjesme vendore të 6 marsit, pra praktikisht ne kishim 6 bashki pa kryetar bashkie dhe për këtë majorantë për kërse ishte ndonjë shqetësimi malë. Sot në zitohet të keni një 5 gusht fushat zgjedhore në kulmin e sezonit turistik e për më tepër në një fazë, në një procedurë ankimore, mos gaboj zoni Beleri ka ushtruar një ankim në gjykata administrative duke goditur dekretin presidentit, do vazhdojmë ankimimet në kas dhe në kolegjë zgjedhor, mundet të goditë dhe në gjykatë kushtetuse, pra kemi diku 2-3 apo 4 procese gjyqësore të cilat në vlerësimin tim si jurist mundet të shpallin të pavlefshme zgjedhjet e 5 gushtit. Gjithsesi, diçka një gjë është e sigurt, Zoti Gjikuria sërish, një si Zoti Beleri do jetë në përgjim, në survejim, se do të tentojnë sërish të parazdefsojnë kandidatin e opozitës me kandidatin e vetë që edhe këta blenë vota si që blenë ne. Mund të rezultoj që të shpallen të pavlefshme zgjedhjet e 5 gushtit, si që tha Besarti, Zoti Suli? Në një shtet normal me kushtetut, me legislacion dhe me njerës të kthjellët ligjërisht, si që janë gjyqtarët, Zoti Celibashi, sekretari Zoti Drama, presidenti Bajram Begaj, sigurisht që nuk duhet ishim në këtë situatë, nuk duhet ishim në këtë grisje tashmë të kushtetutës, për mos përdor në i termo ofendues, po kushtetut është dokumenti më i rëndësishëm një vendi, dhe nuk duhet ishim në këtë deregje, degradimi dhe në përkëmbje të vullnetit dhe të sovranitetit të një pjesë të popullit shqiptarë. Qka do të thotë që normalisht është ashtu si qëta Zoti Logu me logikën e një juristi që nuk duhet këtë zgjedhje, që duhet respektojnë afatet kushtetuese, që Imara dhe gjithë Shqipëria duhet të vinë në shinat e shtetit ligjor dhe të shtetit të së drejtës. Kjo është ajo që kemi thënë nga dita e parë. Nuk dim si funksionon logika apo kushtetuta e Zoti Drama. Jemi pre ose jemi duke jetuar në demokrasi dhe në opozitë. Ne kemi vetëm fjallën dhe letra shkresore dhe ankimimet në gjukatë. Sigurisht që presin që gjukatat i thrasi logikës dhe të anulloj një ore më për para zgjedhjet, po ndërkohë ne do t'i vazhdojmë paralelisht të gjitha, si dhe rrugën politike, si dhe rrugën juridike.